Ne kemi folur për temperaturat e larta, por është momenti që të ndalemi tek propozimet të cilat po vinë nga vendet të ndryshme të botës, ku mund të ndryshoj orari zyrtari punës. Britania duket se është e pare që po shkon drejt këtyre ndryshimeve. Britanikët mund të kenë nevojë të punojnë shumë më herët gjatë ditës për të përballuar nxehtësinë e pakëndshme të shkaktuar nga ndryshimet e klimës. Sipas një studimi të ri, ekspertët e Universitetit të Oxford zbuluan se Britania e Madhe është një nga vendet evropiane që do duhet të përshtatet më shumë për të përballuar temperaturat e larta, duke ndjekur drejtimin e disa vendeve të punës në vendet e Europës jugore si Spanja. Ditët e punës britanike mund të fillojnë në orën 6 të mëngjesit dhe të përfundojnë rreth orës 14:00, pra në orën 2. Por, pra, jo 9:05, si gjithmonë, por 6:02, si që e çuditshme. Britanikët gjithashtu mund të ndjekin shëmbullin e japonezve duke hequr kostumin dhe kravatën dhe duke u lejuar që të vishen në fakt casual, më sport. Dhe hulumtimi vjen mes një valje të nxehtë të vendeve të Evropës jugore, si Italia dhe Greqia, të shkaktuara nga këto ndryshime dhe fenomenet modit. Shkencëtarët mendojnë se ndryshimet në orët tona të punës do të ishin veçanërisht të dobishme për njerëzit që po mposhtin nxehtësinë nëse punojnë jashtë ose në ndërtesa të stilit serë, që normalisht edhe ato janë shqetësuese. Të punosh deri në orën 14:00 do të ishte më mirë se sa deri në orën 17:00, sepse nxehtësia gjatë ditës bëhet më e padurueshme se sa gjatë këtyre orareve të tjera. Oraret e ndryshuara në Spanjë, se ka dhe Spanja orarin e saj, por gjithashtu dhe në Gjermani mundet që të jetë një fushat, një sy gjumë në punë në Gjermani. Por Spanja më duket e ka atë që flenë pak në dreka ta? Po, kanë siestën. Kanë siestën. Po, po edhe Gjermania. Suada Daci është vazhdojnë të jetë me ne në studio, po ndërkohë ne kemi në lidhje Adrian Fandin, mjekun në Londër, mirë mëngjes, mirë se vjen doktor. Dhe Joana Almeta në lidhje nga Spanja, mirë mëngjes, mirë se vjen Joana, kontabilista. Mirë mëngjes. Gerta Banushi ndërkohë është kolegja jonë gazetare nga Gjermania, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mirë se vjen, Gerta. Ta nisim nga Londra, doktor. Si është kjo, si e keni parë këtë pjesën që të punonë, do zgjohen një herët, apo për mjekët nuk ka turne? Ja, unë po të njësë me një drantë është ekspirit, Midnight Summer's Dream, është një ndër e një dite në mes të verës. Është diçka që nuk mund të funksionoj në një vënd konservator si në Angli, duke me nduar sepse njerëzit do të jenë në punë orën 6 dhe do të thotë që duhet të qajnë në orën 4 të mëngjesit. Dhe kjo do të sjellë ndryshim global të transportit publik, të hapjes e shkollave në ato orë, sepse nuk është vetëm puna kush do shkoj do punoj, po kush do qoj fëmijë në shkollë, kush do hapi bizneset në ato orarë. Dim që Londra është një qytet që punon 24 orë, është hapur 24 orë, gjithë një supermerkatot janë të hapura. Kjo është një pjesë e vogël e njerëzve për ata që punojnë në zyra, dhe kurse për njerëzve që bëjnë turne të flasin për shërbime shëndetësor, për shërbimin autobuzave, për shërbimin e trenave. Ajo që unë e shikoj shumë skeptike është ideja që dakord ta njerëz do shkojnë në orën 6 të mëngjesit në punë kur është freskët dhe do punojnë deri në orën 2. Por në orën 2 kur do dalin nga puna, ku do shkojnë në shtëpi, atëherë është periudha më e keqe sepse ajo vala e nxehtësit që do i gjuaj këta njerëz, që do i dëmtoj këta njerëz, është ajo vala orës 2 që mund të jetë temperaturat më të larta. Ti thua më mirë ti mbaj në zyrë deri në 5 sa tulet. Në zyrë, sepse në zyrat janë të pajisura me aer të kondicionuar, në kurse po të shkojnë në shtëpi, shpiti kanë pa aer të kondicionuar, atëherë do të jenë akoma më keq. Po ata që punojnë në ndërtim për shembull, doktor, ata të cilët punojnë në postë, në shërbime të cilat ndodhen jashtë zyrave, se ata të zyrës e kuptoj që kondicioneri do ju bëjë mirë deri në 5. Atëherë ti me ndoj që në qofë se ti ke një pranë balatit tëndë, ku je duke fjetur, ke një shesh ndërtimi, apo ke një apartamentit cili do bëj punimet, në Angli nuk lejohet që të filloj zhurma gjatë ditëve të javës mbas para orës 8, sepse të prish zhurmën e prish gjumin e njerëzë ose po fikë qetësin. Kurse mbas orës 8 ose të shtunave, mbas orës 9 dhe është me orar të kufizuar, sepse këto janë ligje që nuk mund të shkelen. Naturisht nuk mund të fillosh në 6 të mëngjesit me një trapano dhe të fillosh të bësh zhurmë të tronditësh gjithë palatin apo gjithë dagjen. Pra, doktor, ti e kundër në çdo lloj forme?
Jo, unë nuk jam kundër, unë përdoj rrata që quhet arsye. Pas pro nuk je. Çfarë mund të ndodhi. Pro, unë të punoj me punë 24 orë, unë si pro si kundër. Ajo që duke menduar që nata është me freskët, atëherë njerëzit do shkojnë do bëjnë turnin e ratës, do kemi një çoroditje të gjithë sistemit, do kemi rritjen e sëmundshmërisë, do kemi rritjen e problemeve të psikozave, pa. Sepse këta njerëz janë mësuar, ti je mësuar me një ritëm. Nëse do fillosh do bësh ritmin e natës, kjo është do të shkatërrojë nga ana psikologjike, nga ana mendore. Edhe ore biologjike po ashtu. Këta shkencëtarët, siç thashë më parë, ka qenë një ëndër mes verës sepse janë çuar dhe kanë menduar asikur të bëjmë kështu, por pa menduar se çfarë ndodh në gjithë sistemin. Sistemi janë fëmijët. Si do t'i çosh fëmijët ti tani çon 4 natës se mami e babi do shkojnë punë, po kopshi nuk është i hapur. Atëherë kur do t'i marrim ta fëmijën në orën 2 na kopshi që dalin prindrit, janë orën 5 apo në shkolla? Qartë. Në orën 2 dyre do i bie dielli në kokë, në qoftë se do jetë bat natyrisht. Shohim se si e kanë menduar vendet e tjera. Gerta, Gjermania ka ndonjë plan ndryshimi apo janë thjesht lajme të cilat qarkullojnë në media? Më së shumti. Në Gjermani kohët e fundit është një diskutim i madh për ndryshimet klimatike që ka ndodhur vitet e fundit, po? Për temperaturat e larta dhe për thatësirën që po karakterizojnë Gjermaninë. Mm-hmm. Dhe sigurisht që ka një ndikim shumë të madh në jetën e përditshme të qytetarëve, si në punë është duke u diskutuar për të patur disa ndryshime, por shumë e rëndësishme është dhe ndryshimet që do të kenë, mund të kenë dhe në shkolla, pasi Gjermania është një vend që nuk ka ajër të kondicionuar në ambientet e mbyllura, as në shkolla, as në zyra shtetërore, as në zyrat e punës. Pra vështirësia në temperaturat e larta mbi 30 gradë bëhet akoma më e madhe në ambiente ku nuk ka ajër të kondicionuar. Po pse, për cilën arsye? Është për shkak të klimës që ka Gjermania në përgjithësi? Për shkak të klimës që ka patur Gjermania gjithë këtyre vite, është krijuar dhe një kulturë, nuk ka qenë domosdoshme ajri i kondicionuar. Duke qenë një domosdoshmëri vitet e fundit, kostoja është shumë e madhe dhe mendohet që nëpërmjet të sistemit të fotovoltaikëve, të cilat mund të vendosen në shkolla apo në institucione, mund të jetë një mënyrë ekonomike për të vendosur ajrin e kondicionuar. Se kanë vetëm kaldaja, shkollat dhe vendet. Po cilat janë ndryshimet që po diskutohen në Gjermani? Në Gjermani është investuar gjithmonë për ngrohjen, pasi temperaturat kanë qenë gjithmonë të ulta në dimër. Por për shkollën kanë qenë prindrit, këshilli kombëtar i prindërve në Gjermani, i cili ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme një reduktim të shkollës gjatë periudhës së nxehtë të verës, pasi në Gjermani në verë fëmijët kanë kryesisht vetëm 6 javë pushime verore dhe pjesa tjetër e pushimeve është e shpërndarë gjatë gjithë vitit. Pra, deri në fund të korrikut mund të themi ose deri në mes të korrikut, fëmijët në Gjermani shkojnë në shkollë. Dhe kjo do të thotë edhe Pashkët ku marrin pushime pak më gjata, po. Pashkët janë krishtlindjet, ka festa të tjera, të cilat mund të jenë një javë ose dy javë, janë të shpërndara gjatë vitit dhe prindrit kërkojnë që sipas ekspertëve, nëse është 21 gradë temperatura, ajo është ideale për të bërë mësim. Nëse temperatura është 25 gradë në hije në orën 11 të paradites, atëherë është një ditë e papërshtatshme për që fëmijët të shkojnë dhe të frekuentojnë mësimin. Po. Por kjo sigurisht që nuk bëhet fjalë për një strategji rast pas rasti, sot po. Për nesër, siç mund të ndodhi nëse ka një kur mund të fillojë ky zbatim, për shembull, ose një përmbytje ekstreme, po. Por bëhet fjalë për një strategji të mirë strukturuar dhe të mirë menduar se si do të veprohet për të shkuar në shkollë dhe në punë. Gerta, po, nëse këto janë diskutimet forta në këto kohë, për kur flitet që mund të fillojë zbatimi? E zëm nëse aprovohet. Kjo nuk dihet, është akoma një projekt ide për shkak të zërit që kanë ngritur prindrit. Edhe personat që janë në punë diskutohet edhe këtu se mos ka një siesta të vogël siç është në Spanjë apo që të bëjë një sy gjumë. Për të marrë një sy gjumë, që edhe kjo ka vështirësitë veta, sepse është ajo që tha edhe doktori pak më parë, që më shumë i bie të jesh rrugëve, në trafik, në vap, se sa të jesh, të kesh edhe eficiencë në punë, apo të jesh prezent në vendin e punës. Por gjithashtu pas pandemisë në Gjermani është dyfishuar orari i punës nga shtëpia, dhe kjo tashmë ka mbetur, pandemia ka mbaruar, por home office... është bërë pjesë e kulturës.
Kështu që dhe puna nga shtëpia mund të jetë një opcion për ditët kur temperaturat janë shumë të nxehta dhe nuk këshillohet të dalë në shkollë. Shkojmë edhe pak tek Joana. Joana, mirëmëngjes. Mirëmëngjese. Si siesta juaj, na thuaj pak si funksionon. Pra ta kuptojmë një herë çfarë është kjo siesta për të gjithë ata të cilët nuk e din. Dhe më pas ndalemi, a mund të ndryshoj diçka edhe në Spanjë, a mund t'i përshtatet kulturave të tjera? Dhe orari, po ashtu. Siesta është një pushim i gjatë dreke, ku njerëzit lejohen të largohen nga vendet e punës, të shkojnë në shtëpi për një drekë më falë më të gjatë, edhe për të marrë një sygjum. Zakonisht zgjat një orë gjysmë, dy orë, por varet zakonisht nga rajonet. Unë ndodhem në Barcelonë, nuk është edhe aq e përhapur se sa mund të jetë në për zonat të tjera të Spanjës. A, pra në zonat të tjera, largë Barcelonës dhe Madridit, thua, ndodhë më shumë siesta se sa? Është e vërtet, zakonisht në Andalusi, sepse bën edhe më vapë se sa në Barcelonë. Për shumë, tani është vetëm 26 gradë në Barcelonë, që ndërkohë që në Malaga, në Andalusi, po, edhe në Malaga, Andalusi, sot, për të dim, pasë duhet kishim këto telefonat që kishim temperatura më të ulta, është 28, por dy ditë më përpara, termometri shënon 24 gradë. 24 gradë, më falë, ku dhe njëherë në Malaga? Po, me në datë 19 korik. Ka që edhe një qytet tjetër që ka kapur rreth 28 në Spanjë, dhe është konsideruar Spanjë si shteti që ka kapur pikun në Europë, se përket temperaturave më të larta për këtë vit. Po, e vërtet, po që Malaga ishte qytet më i banuar dhe më turistik se sa a i tjetëri nda e bërri edhe më bujnë në përmedja, sepse njërës i ka më shumë popullësi edhe turistët dhe frekuentojnë më tepër. Po, ndërkohë që ne flasim, ju keni këtë pushimin e drekës, zbatohet në vëndin të në të punës, apo? Jo, nuk zbatohet. Nuk zbatohet, se ke? Jo. Me dëshirë do kishe, po, me dëshirë do kishe, të kishe patur siesta? Të thëmë vërtetë një dhe ajqë, sepse si kërë të përmën nërë parë, mjetë të transportit publik duhet marrë është mjetë transportit publik për që parë në shpi, për të konsumuar drekën edhe për të pëshuar, po që me numërin e matë të turisa që është në Barcelona është të pa mundur. është më mirë të jetë është në këmë për të arritur një të cënë të në, por me këtë vapë që është të pa mundur. Më mirë jo tjetë. Po, një pyetje, nga Suada. Të vudim tani në emisionin të. Është e vërtet që në Spanjë ju punoni nga e hëna në tente dhe premte është unë e djeli është pushim, se kështu kemi ledzuar në media që? është një prekish edhe është në fazën eksperimentale që disa kompani duhet të punojnë vetëm 4 ditë në javë, e zjedhë vetë kompania se cilën ditë e merë pushim. Mund të jetë gjithdo dhe nga hëna në të premte, por që, po, në disa kompani, punojnë vetëm 4 ditë në javë dhe 3 ditë tjere janë pushim. Dhe imaginojë një pak të nga hëna në tente duke punuar 6-2. 6-2. Perfekt. Sa perfekt dhe duket. Vërtet, për qenë këta? Unë është që për qenë. Tashme me liberalizimin e vizave për ka një shumë kohë, është mund të asë djetër Spanjën. Pa tjetër Flori, pa një me i që marë, kujtohë. Dëtë nëse pak Spanjën është dhe për... Po përsa i përket, me që jemi këtu, ta konsumojmë dhe këtë lajmë tjetër, po përsa i përket ditëve të menstruacioneve, ka që një projekt ligj gjithashtu në Spanjë. Ka të duar zbatimi se doktori përplasi. Qëke doktor? Shumë e rëndësishme. Jo, është e vërtet që në... Jo, vetëm ti marrin vetëm një mendim doktori, që harpatim se të erdi përqeshur. Po, lere një gratë rehatë, ma në kejtë, se ata kanë mështërë... Por, rehatë pra po i lënë pushim, një dhe një 3 ditë në muaj. Po, pra po... Gjithë vitin janë me nerva, pëse të nga të smonit ato 3 ditë. Ashtu, doktor. Mirë, që ka pro. Ti thua që të pranohet edhe në Britani, këj vendim. Jo, jo! Gjohana? Po që është vërtet është tashmë një ligjë edhe në kurdo që femrat janë në menstruacion e mund të marrë ditë pushim ose mund të punojnë nga shtëpia në qoftë se kanë shumë dhëmbje mund të marrë dhe komplet pushim ose punosh po sërish dhe pakuan si kod plot.
Interesante. Duhet një leje, çfarë duhet për ta vërtetuar? Po, do të thënë çfarë duhet, çfarë e vërteton apo të paktën një ditë apo deri në 3 ditë në javë është garantuar që ti mund ta marrësh me këtë arsye pa dorëzuar një dokument apo diçka që raport. Raport mjekësor, siç e kemi. Pra duhet të jesh shumë sëmur për të shkuar në spital për të marrë një ilaç që kanë fjalë. Në muaj thash pse. Na vite. E kam fjalën, duhet një raport që merr ilaçe sepse gjendja jote është rënduar apo mjafton që një ditë në muaj e ketë justifikuar? Një deri në 3 ditë në muaj mund të punosh nga shtëpia, por nëse do ta marrësh komplet pushim, do të mos punosh fare, atëherë duhet një rekomandim nga mjeku. Ose thjesht një lekë nga mjeku që periodet e tua nuk janë shumë normale dhe që rekomandohet që ato ditë mos punosh. Një mendim tëndi për pare se të shkëputemi, pozitive apo negative, apo një vendim që s'ka ndikuar shumë? Të them të drejtën, punoj vetëm nga shtëpia edhe kur nuk jemi në menstruacione, kështu që nuk është se ka ndikuar tepër, por që ditët pushim sekond duen, për mendimin tim. Ok, mrekullë. Edhe... Ditë të pushimit të karikoj, absolutisht po. Se që ka Shqipëria të zbatoj që shkeme të ditë të pushimit në karikojnë. Kështu që lumë si këtaj që... Dhe zdo mos përpengen edhe pak nga këto efektet shëndetësore. Pra ti mendoj që mund të zbatojt në Shqipëri vendimi i Spanjës? E dyshe pa, duhen disa vite. Duhen disa vite. Do kishtë abuzime? Se duhen disa vite? Po nuk e dine s'kur si jemi shumë të prirë dhe të hapur të diskutuar. Ja, për si sheshi doktori që jeton edhe në Britani. Doktor, doktor. Ka një ankesu? Suada pati si ankes. Ende thot shqiptari brënda doktorit. Doktori në Britani? I vlerësën. Po në Britani. Tani unë shkoj e vinë Shqipëri. Që mos të them emri se fillon edhe lak shumë, sa për ashtu ne jemi 13 gradë këtu në Londër sot në mëngjes, është fresk, jemi rehat, jemi mirë, se po të them emri se fillon e flet, bla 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 bla, mos të them, a është fillon me A. A, oke, oke, qartë, të fillon edhe bisedon me ty. Ajo doktor nuk ka asnjë ditë pushime gjatë gjithë muajit. Ajo të shpionon gjithë ditën, atë punë ka. Shpionon, asistendja jo perfekte. Doktor, a është diskutuar në Angli vendimi që është marrë në Spanjë? Jo, absolutisht. Mes mjekeve atje, për shëmbull, mes infermierëve? Jo, Anglia është shteti që ka më shumë ventilator për frymë. Rrezik në çdo shtëpi mund të kesh 2 ose 3 ventilator, sepse njerëzit këtu nga që nuk mungon ajri i kondicionuar si strukturë në Britaninë e Madhe, vetëm në zyrat. Ne për shembull në spital nuk kemi ajri i kondicionuar dhe kur është vapë ndjejmë vapën, lodhemi dhe pacientët e ndjejnë vapën, vëmë ventilator në çdo dhomë për bazë pacienti. Për mendimin tim nuk është e shëndetshme sepse pluri që të shtyn ventilatori të bien në rrugë të frymarrjes dhe fillon pastaj në fund të ditës i acaruar. Por që pa ventilator nuk punohet, sepse është një vapë madhe, sidomos në ambjentet e urgjencës, nuk flasë për në reparte. Po si vapë, doktor, 13 gradë po në thua, këtu aktualisht në Tiranë është 31. 31 është aktualisht. Është e ndryshuar 13. Dhe është vetëm fillimi, e? Po, e kuptoj atë. është diçka që këtë muaj ka qenë fresh në Angli, kurse në qershor kemi pasur temperatura 32-33 gradë që logarit njerës që nuk janë mësuar, nuk janë të klimatizuar. Unë për shumë që jam mësuar me këtë klim këtu tani, kur vi në Shqipëri apo në Itali, nuk ka rita përbaloj më të nxehtin si më përpara, kur jetoja dhe... Nuk kema aq imun? Jo, nuk është imuniteti, është... Jo, e kuptoj, në thojza, kur themi Para një jave ishë në Italit, qikoja prindrit e mi, arita në jugë në bari ku janë ata, dhe është tëra e parë që ri me prindrit ka i shumë, asë kur kam qenë fëmis, kam dhe një shumë me prindrit, si pësë nuk dilje në shpijar, ja dhjithë në atë kondicionat. Ju bëri vapa bashkë, po mirë, pasta këtë efektin e mirë vapa, që i bashkojnë ishte shumë vapa. Që është një ashe ri, po si duron do të thuaj, se nga vapa të kryet edhe lukura jote. Inshallah të kanë ruetur dhomën të ndë. Po, për rinjën aty me mua, na e të kondisinuar dhe knaqeshin. E pas e shiuar, shqenjën brenda. Me që jemi këtu, po përsa e përket të hënës dhe të entes ditë pune, është diskutuar në njëherë në Angli? Të hënë të entes ditë pune në Angli, në që fëse ti e lënë kapitalizmin, të punon, të lëtë punosh edhe të djelan.
sepse kapitalizmi është ai që kërkon të shfrytëzojë nga ty çdo gjë çdo moment. E kuptoj. Megjithatë, Anglia punon nga e hëna deri të premte në orën 4 mbasdite, këtë shtunë të diel janë gjithë pushim. Tjetër gjë në Angli, që dje ka filluar sezoni ai që quhet ikjes nga Anglia. Një pjesë e madhe kanë mbyllur shkollat dhe gjithë si emigrantët, si anglezët, ikin me pushime, aeroportet janë të dyndura dhe janë të gjithë duke ikur. Ajo që unë këshilloj gjithë bashkëvetarëve të mi, ata që udhëtojnë drejt Shqipërisë, që është një vend shumë i nxehtë, sa dhe ju 31 gradë kundër të numrave, është që të fillojnë të pinë ujë edhe kur nuk kanë netje. Ne këtu nuk pim aq ujë sa pihet, sa duhet të pim kur jemi në një vend të ndrohtë, sepse ashtu jemi klimatizuar, kështu që duhet të pish ujë kur nuk ke etje, jo kur del për jashtë dhe fillon vapa dhe djersit, sepse pirja ujë për pare të krijon atë rezervën, depozitën, është si të dalësh me makinë me serbotorin në rezervë dhe pastaj do t'i hedhësh pak na pak, pak na pak, po atë e konsumon dhe rezervat e tua të ulen dhe të ulet tensioni gjakut, fillon si shta dhe doktori për para që gjoba të emisioni juaj, ata që shikojnë lule lule apo miza miza themin e ulora, është ajo që është ulje e tensionit. Dhe ulje e tensionit nuk vjen sepse ti e ke tensionin e ulët, po vjen sepse ti e bosh në organizmin tënd, nuk ke kriprat minerale, nuk ke ujin e duhur. Kur pi ujë, kur ke vap, është atë ujë siç e merre djersi dhe duke djersitur mbash me djersën del edhe një pjesë e kripës që ta nxjerrë ujin. Dhe djersa është një reaksion fiziologjik për të ulur temperaturën e trupit, por njëkohësisht ul edhe natriumin. Në Angli ka pasur kështu rastesh, doktor, të dehidratimit, të problemeve me pikun nga vapa, sepse për shkak të temperaturave që për neja shumë fresta, sikur nuk na duket shumë serioze situata, apo dhe atje nuk ka qenë mirë. Në muajin qershor, kur kemi pasur temperaturat e larta dhe vinin pacientët dehidratuar që rrëzoheshin në tren ose në duke ecur rrugës, sidomos moshat e mesme, por edhe të rinj që ka pasur shumë, kemi pasur raste të tilla dhe të gjitha asnjë nga këta nuk kishte pirë ujë, asnjë nga këta nuk kishte marrë kriprat minerale që duheshin. Dhe kjo ndodh si pasojë e dehidratimit. Pra gjendjet fikti në ambientet publike, në ambiente publike. Ka që zakonshme ka qenë kjo në Angli gjatë qershorit? Po, shumë e zakonshme dhe shërbimet e urgjensës ne kemi qenë plot. Është diçka që në qoftë se ti merr trenin në orën 2 të drekës, siç mendon kjo studiozja e famshme, është vazhdoi në temën e filmave. Më fillova me Shakespeare-in, po vazhdoi me një film shqiptar, Era e nxehtë e thellësive. Nuk e di a keni parë yeni të drekës. Por që kur hyn në tren, treni është një sim në minier, kur jeni në underground, në metro, është një erë nxehtë që në tokë që në qofë se ti të vjen ajo, jashtë mund t'jen 13 gradë, po është mund t'jen 30 gradë, dhe në orën 2, në qofë se kemi një dyndje të njerëzve që do të dalin nga zyrat, atëre ta njerëz do të kolapsojnë, do bjen tren, sepse është ora me ngrotë e ditës. Kështu që tjetër gjë, shërbimi publik i Anglisë i tërgon njerëzve, gjithë një mesajë kur janë ditët e ngrota, i dërgon mesajë, ju lutem pini më shumë ujë, evitoni të qëndroni në diell, rini në hije, në parqe tjera, por rritni konsumin e ujit. A ju kryesh mesajë i parë që problemi shërbimi i shëndetësori, i dërgon shdo një rritë. Gjeshe në fakt, për të vërtetën nuk ndodhë këtu, këtu ndodhë vetëm nga mjekët kur janë tëftuar në studio televizive edhe mund të flasim për temë. Por që dalë për shëmbull dikush, ndoshta edhe nga shëndeti publik të dalë dhe të bëjnë një mesazh promocion, një mesazh njoftues, një sensibilizim. Natyrisht, unë atë që do u bëj sot pacientëve mi është ky mesazh që do t'ju jap, që do ju që u thoni në Shqipëri, jo natyrisht ata që janë në Londër e dinë. Filloni të pini ujë që në mëngjes, sa të çoni në mëngjes, jo të filloni të pini rakin, siç e kanë kafe me rakin, se bashkë në Shqipëri do pinë kafe me rakin. Evitoni pijet alkolike, evitoni sidomos Red Bullin ose pijet energjike, se nuk do të bëj reklama tani kot. Pijet energjike, kur është vap, janë të dëmshme, sepse rritin të raurat e zemrës, por nuk rritin tensionin e gjakut. Mua më duhet një volum që të mbush trupin me ujë, jo energji. Pini sa më shumë ujë. Kjo është kjo, shkojmë pak të Gerta. Po, shkojmë pak të Gerta në Gjermani. Gerta, të pyesim pak, se të pyetëm vetëm pak për situatën klimatike, po çështja e orarit të punës në Gjermani, vazhdoni punoni online për gjatë verës, shkoni fizikisht, ka ndonjë paksim të orëve të punës, si është situata? Në Gjermani, statistikisht, në të gjithë Gjermanin, në mesatarisht, një ditë jave është home office. Pra nëse do të merrnim një mesatare të gjithë atyre që punojnë shumë home office dhe atyre që punojnë shumë me prezencë fizike, mesatarisht një ditë në javë është home office. Por punët të gjitha kompanitë apo edhe
punë ata që punojnë në shtet, kanë të drejtë që t'i reduktojnë orët e tyre, kundrejt pagesës, pra mund të punojnë full time, mund të punojnë part time, ose mund të punojnë edhe, ka raste që punojnë edhe mini job, që janë akoma më pak orë se sa part time. Edhe ka mësues të cilët mund t'i mbledhin të gjitha orët e mësimit në 4 ditë, edhe një ditë javës ta bëjnë pushim. Kjo ndodhe edhe në ndërmarje private. Pra t'i bëjnë 3 ditë pushim? Po, nga 5 ditë të punojnë 4 ditë dhe një ditë ta bëjnë pushim. Të japin pushim vetëm 4 ditë një javë, mësuset e gjimnazeve apo të shkollave 8 vjeçare. Edhe kjo është një vendim që e merr gjithë secili për veten, kundrejt pagesës, sigurisht, sepse nuk mund paguhet njësoj një njëri që punon full time e njëri, por është një mundësi që u jepet të gjithve. Ka ndërmarje, firma, kompani, të cilat thonë, ka vende pune që janë për full time, ka dhe që janë për part time, dhe kjo e redukton në një farë mënyra shumë nëna që janë me fëmijë, apo shumë persona të ndryshëm që nuk duan të punojnë full time, e kanë mundësin të punojnë part time. Plas dhe për të njëjtin vend pune. Qartë. Pra, i njëti vëndë mund të ofrohet full ose part. Pra, në një farë forme dhe Gjermania ka 5 ditë të javës, por një ditë e premtja mund të jetë nga shtëpia dhe nuk jep se të shkosh në punë. Pra, nëse bëjmë një mesatarisht. Po pra, mesatarisht. Qartë. Ndërko, përsa i përket pra, ndryshimeve me Spanjën, a flitet në njëherë për këtë ndryshimin, për këto ndryshimet që ka Spanja, pra, marim vëmëndje këto ndryshime që ndodhi në Europë, si që ndodhë në Shqipëri. Si që mund tjetë kërë rasti, bëhet një studim në Britani, merë vëmëndje në Shqipëri dhe mund tjetë me interes, pra të shihet, apo shtatet, apo jo? Sigurisht që duke e sjellë në Gjermani, duke ju afruar një klime mesdhetare, sigurisht që merren shembujt këtyre vendeve, dhe si këto aplikojnë, por përgjithsisht Gjermania për strategjitë që përdor, bën strategji shumë të mirë menduara, dhe të cilat mund të merren shëmbuj apo kampione nga vëndet e tjera, por jo që të imitoj një vënd, por duke par edhe shumë faktor të tjerë. Strategjit janë shumë të theluara, mendohet jo vetëm për jetën e njerëzve, po mendohet për thatësirën, për ndryshimet klimatike, për florën, për faunën, pra është një gamë shumë e gjërë që sjellin ndryshimet klimatike në Gjermani, dhe mendohet strategjia është një paket e mirë menduar, pra ndaj nuk është një hapi nxituar që të bëhet sot për nesër, për shembull, apo të njoftohesh ti me një SMS. Këto janë gjëra të cilat janë afatmesme ose afatgjata. Por sigurisht që duke marrë shembuj nga vende të cilat kanë eksperiencën. Qartë. Shkojmë dhe pak tek Joana. Joana, në Spanjë, ndërkohë që flitet tashmë për turizmin, sepse turizmi atje është gjithashtu goxha i fuqishëm. Po diskutonim pak më përpara tek tema e mëparshme që shumë spanjollë kanë ardhur në Shqipëri. Sa ke ndjerë ti si shqiptare këtë interes? Këto kohë të fundit kam ardhur shpesh në Shqipëri dhe tashmë me linjë direkte mund të them që bazë 30% e personave që në avion janë spanjollë, edhe është një ndjenjë goxha e mirë që më në fund Shqipëria po merë interesin e duon nga spanjollë, sepse në fillimisht kur vendos aktu e thua e shisha nga Shqipëria, shumica kishe informacion vetëm e për Shqipërin që ishte në kone detakturës, nuk kishin shumë informacion për Shqipërin që është sot, besin ashtë e sikur të ushtosh, në qovë se i e femën, qovë se po ushton vetëm, nuk kishin fare informacion për Shqipërin që është sot. Por të tani që farë mendojnë? Ndërko që dhe një ku prezentojnë vetën për eventet ndryshme, ato do thonë që kam gjuar ose kam qënë edhe do këthe emësërish. Ka një ndryshim goxha me atë opinionin që këshën për Shqiptarët apo Shqiprin 6 vite më përpara. Ka një interes për Shqiprin qëfar të pyesin? Të pyesin për turizmin, për jetën e natës, për vendin që më vizitosh, po, qëfar e nëzit ku eshtin e tyre? Mënyra jetesës, stilin e jetesës edhe vendet më turistike. Nuk besoj, edhe për jetën e natës, por nuk besoj se janë ashtë të interesuar për jetën e natës. Janë thjesht më interesuar për një turizëm historik edhe për të vizituar qytetet e ndryshme. Interesante. Mendimi në Angli, doktor, që pas protestave që bëtë?
Protestat kanë kaluar tani po. Mendimi në Angli për Shqipërinë është rritur kërkesa për informacione, është rritur edhe dëshira për të ardhur në Shqipëri. Për shembull tek vendi te spitali ku punoj unë, 4-5 kolegë, dy mund të jenë tani në Shqipëri, kurse të tjerë do ftojnë javën që vjen, në datën 27, sepse më kërkuan më shumë informacione, vende ku mund të shkojmë, çfarë mund të bëjmë, ku është më lirë, ku është më shtrenjtë, ku do evitoj. Dhe po flas për një spital, mendo për gjithë Anglinë. Ajo që bëre unë, sa që u thoi në Anglinë në Shqipëri, është avioni është 70% në shqiptar, natyrisht, po 30% janë anglisë të huaj që fluturojnë në Shqipëri. Natyrisht është një turizëm popullor. Si mendon, pse kanë marrë vendimin ata për të shkuar në Shqipëri? Është vendimi për të shkuar në Shqipëri është promocioni që është bërë për Shqipërinë kohët e fundit, paraqitja e vendeve të bukura dhe natyrisht për para 20 vjetësh nuk ka qenë njësoj, sepse nuk ka pasur dhe struktura që të mund të prisnin turistët, kurse tani strukturat janë funksionojnë dhe njerëzit lëvizin, janë rritur linjat aerore, natyrisht 20 vjet para, nuk mund mendoja që aeroporti i Tiranës të kishte këtë fluks që ka sot. Ky është një investim që është bërë me vite dhe frutin, ajo që është bërë për para 5 vjetësh, po e shikojmë frutin sot. Për sa i përket Shqipërisë. Edhe unë për para 5 vjetës nuk bia ka shpesh në Shqipëri, kurse tani jam duke ardhur më shpesh, sepse ka dhe më shumë udhime, më shumë mundësi kohe për të ndërtuar. Po, e drejtë. Njëkohësisht e shijoj më shumë atë që gjithnjë kam patur ëndër. Natyrisht, kam lindur në Vlorë, jam rritur në Vlorë dhe jam mësuar me detin e Vlorës. Unë nuk mund të lajm në një det tjetër që është Oqeania, që nuk është i kaltër, që ose liçen. Ta pyesim edhe Gertën për ta mbyllur se për të thënë vërtetë ne kemi kaluar kohën, po ta bëjmë edhe këtë. Tashmë ne kemi qenë prezent në panajirin në Berlin, që është i për turizmin, dhe vura re madje që ka edhe një bashkëpunim, do ketë një bashkëpunim të madh mes Shqipërisë dhe Gjermanisë. Na jep pak të impresionin, Gerta. Sigurisht, jam plotësisht dakord me doktorin, edhe unë ajo që unë arrit të kuptoj këtu është që në Shqipëri po bëhet një reklam shumë e mirë e Shqipërisë turistike, jo vetëm asaj detare, po dhe asaj malore. Gjermanët janë shumë të interesuar, kjo shihet nga agjencit të cilat e promovojnë, agjencit turistike të cilat e promovojnë Shqipërinë, dhe në të qëllon që shkon në supermarket dhe në broshur mund të shikosh Shqipërinë të promovuar dhe është një kënaqësi shumë e madhe. Jam dakord dhe me doktorin kur tha që dhe linjat ajrore kanë ndikuar shumë, sidomos ato low cost, të cilat me një bilet të lirë mund të vish në Shqipëri dhe mund të knaqesh. Unë herën e fundit kam qenë në Shqipëri para 3 javësh dhe kur morëm taksi në Rinas, taksisti më tha që isha personi i parë nga Shqipëria pas 30 ditësh që hypja në taksinë e tij. Edhe më sigurisht që ishte një pra nuk duket nga një ran sikur është vetëm diçka e mediatizuar nga qeveria, por jo. Jo, ajo ndihet, se ti ndjen prezent edhe kur lëviz. Edhe unë besoj, kur të vi në gusht, në Vlorë, edhe unë do të shikoj gjithandej që ka turistë të huaj. Edhe na vjen mirë, po. është edhe një përshtypje e përmirësuar për Shqipërinë, për sigurisht edhe për të gjitha të mirat që Shqipëria ofron, pra a njohim Shqipërinë edhe me anën e saj të bukur. Gerda, ne na vjen mirë për gjithë fjalët në fakt që thatë, edhe që tashmë po ndryshon kjo opinion, urojmë thjesht që ta mbajmë, sepse është gjithë ky sezoni dhe mund të jetë një lloj sfide për gjithë. Është që këta turistë që vinë në Shqipëri të vinë sërish, jo të jenë turistë që ti mbajmë. Është vërtet. Ju falenderojmë shumë. Shqipëria dhe nëse Shqipëria do të vijojë të fushata e pastërtisë që ka nisur, për qytetarën Gjermani është shumë e rëndësishme. Faleminderit Gerta, faleminderit Joana, faleminderit doktor, faleminderit Suada. Faleminderit. E mbyllim, faktikisht me mua do ta mbyllim që sot, 5 ditë Flori do të lë. Këto 5 ditë të fundit do të lë vetëm për shkak se redaksia kërkon angazhimin tim këto 5 ditë diku tjetër. Po pa merak, do shihemi në Summer Cube në orën 19:30 dhe besoj nga e hëna gjatë drekës do jemi sërish bashkë, ishte një sezon shumë këndshëm në fakt i Good Morning Albanians me Florin, me Malvinën, Ledianën, Hanën, gjithë grupin e regjisë dhe sigurisht korespondentët tanë që na kanë ndihmuar, asistuar, të ftuarit tanë që sigurisht kanë qenë shumë dashamirës dhe gjithë ju që jeni zgjuar herët për të na parë dhe për të na ardhur këtu në studio. Faleminderit shumë.
Kështu që fundjavë të këndshme që të gjithëve, bashkë do takohemi nesër në Real People, po ritakohemi përsëri të hënës si gjithmonë për të mbyllur javën edhe sezonin. Faleminderit shumë. Pas pak ju e dini, vazhdoni të qëndroni me kolegët tona, të cilat janë gjatë gjithë kohës me linjën e aktualitetit të politikës.